Sajmir Tahiri predikoi pa turp sot ligjin, besimin dhe etikën polici. Tre elemente për cilat ky minister duhet kishte ikur me kohë nga detyra dhe tishte përgjigjur para drejtësis. Sajmir Tahiri ka shkelur ligjin dhe këtë e di çdo shqiptar. A i vetë pranoj se ka shitur në dzez taksin e drogës, makinën e tip private dhe këtë shitje nuk e ka deklaruar. A i vetë publikisht deklaroj dhe se nuk pranon asnjë vendim gjykate në fuqi, një shkelje e rënd e ligjit. Sajmir Tahiri ka shkelur besimin publik që duhet kenë qytetarët tek policia, pasi me makinën e tij personale, private, banda e Habilave është fshehur kontrolleve dhe ka kryer trafik droge. Sajmir Tahiri është një shkelës i madh i etikës, pasi me gjithë skandalet që i kanë ndodhur, me gjithë provat dhe faktet e përfshirjes ti në trafik dhe në lidhje me krimin, a i nuk ka mbajtur përgjegjësi dhe ka vazhduar t'i shërbej bandave me postin e ti. Një seri ekzekutimesh mafioze ka ndodhur vetëm në muajin janar dhe Tahiri nuk mban asnjë përgjegjësi. A i është ministri më inkriminuar në Ballkan dhe sa më shumë që ndronë në detyrë, aq më shumë stimulon krimet e trafiqet dhe minon besimin e publikut tek policia.